Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Beqir Ajazi, një prej luftarëve të fundit të qetave nacionaliste të Abbas Kupit, por njëkohësisht dhe një protagonist i zhvillimeve politike të viteve 44, pra të vitit 44, më pas i dënuar shumë herë nga regjimi komunist, do të rrëfej jetën e tij. Në vërtet, përveç shumë angazhimeve me forcat nacionaliste, përveç njohjeve personale me Abbas Kupin, Xhulian Emerin, ai ka pasur një njohje personale për një kohë gjatë dhe me Enver Hoxhën, diktatorin komunist të Shqipërisë, në vitet përpara se ai të fillonte angazhimet politike, pra në vitet e liceut, Korçës dhe më pas. Si e ka njohur Beqir Ajazi Enver Hoxhën, si e ka njohur ai Xhulian Emerin, si e ka njohur ai Abbas Kupin dhe përfaqësuesit e tjerë nacionalistë asaj kohe. Kjo intervistë do të jetë fokusuar tek ky moment i historisë së Shqipërisë, një moment shumë kaotik, por njëkohësisht dhe interesant. Zoti Ajazi, mirëmbrëma dhe faleminderit që pranuat të flisni. Në ç'moshë jeni? Unë me 20 korrik plotësoj 88 vjet. Me 21 filloj për 89-shin. Jetë gjatë. Nuk e dua më gjatë. Sa vite prej këtyre 88-ve keni kaluar në burgje dhe në internime? Unë kam kalu 13 vjet burg politik. Në ç'vit jeni arrestuar? 24. Përse u arrestuat që 1944? Unë jam kap në kalat Prezës, kur brigada e parë në bashkëpunim me qetën Kruj Ishëm, rrethoj për 3 herë Prezën, kalan e Prezës. I matë ishte njëni për aty në komandantëve të kalas, nga ana e nacionalistëve. Abbas Kupi kishte grumbulluar aty rinin e Durrësit, të Tiranës, të Shijakut, të Kavajës, dhe ja kishte caktu të drejten për ta mbrojtur kalan rinis. Unë kam qenë sekretari përgjithshëm i rinisë së legalitetit. Në atë kohë? Në atë kohë. U sulmuam, gjithë natën nejtëm duke luftuar, u vranë shumë partizan, edhe na i shifim që ata i tërhishin për mos me bën figurë, ke ne u vranë disa pak. Përfundimisht, ne ishim të ri, mbaruam fyshekët, e pas bardhë të drita. Edhe erën na kapën. Të gjithë të rit i kapën dhe i lëshuan. Mua nuk më lëshuan. Përse nuk ju lëshuan? Fakti ishte sepse unë isha për një familje të spikaturës, nacionaliste, edhe babën e kisha komandant aty. Babaj me komandant dhe rezistencën. Njihni në një nga personat që ju kapi? Po, Mohamed Prodani, që cilën e kisha patur unë dikur shok në Ersek. Ai ka qenë i pari që ka vëdorë mbi mu, edhe një dibran nuk kam kujtohet të shi. E kanë pushtatu atë. Zoti Ajazi, në këtë kohë kur ju kapët ishit një nga përfaqësuesit e legalitetit e tjera. Por ndërkohë, përpara se sa të fillonte lufta, ju keni pasur njohje me Enver Hoxhën. Në ç'vite keni njohur Enver Hoxhën? Unë kam qenë në liset Korçës, masi kam marrë shkollën fillore. Baba im ishte frankofon, e frankofil, edhe në sa gjagja im do të më qante në medrese, a i tha, o të shkojnë në liset Korçës, ose me lopët të ruj. Kështu që unë vajte liset Korçës. Ju vetë doni të shkonit në lice? Po. Unë kam qenë shumë studius, s'kam pas asnjë dëshirë tjetër, vetëm të lexoj. Neshe. Edhe në vitën 37, unë isha në Sizjem, domethënë në klasë 3, si mos sistemit francez. Atëherë paraqitet në lise një njeri që e quajshin Enver Hoxha. Ky nuk ishte profesor, po ishte një lloj repetitori. Ç'do të thënë repetitor? Repetitor domethënë që përsërit mësimet studentëve, ju jep atë që ka dhënë profesori, ai ju përsërit në dorë të dytë. Në cilin vit? 37. 1937. Studentët Gjirokastrit, që e njifshin këtë, fliqin shumë gjana për Enver Hoxhën. Një për ty në Sejt Selfo, që jeton në koma, e të tjere. Torhan Angonje.
Dhe thoshin që ky ka qenë në Francë, ka qenë në Belgjikë, dhe është çapkën. Çdo më thënë çapkën. Çapkën do më thënë që është pianec, harapçi, shkon në për kafenet, shkon në për aventurët. E njihnin studentët Ata e Gjirokastrit? dinin nga familje se ishin Gjirokastrit, këta për cilit po them unë. Po. Mua, duke më parë që rrije gjithim për mi librat, më kishin caktu përgjegjës të bibliotekës së liseut. Po. Liceu kishte 20 klasë paralele dhe çdo klasë kishte një orë bibliotekë. Çdo klasë kishte një blok, edhe nxënësit atë orë merrshin libra, dorëzoheshin të tjetën e merrshin të rinj. Unë çdo të shtunë i merrse gjithë blloqet, nuk kishe mësim të shtunën mas dreke. Çdo të shtunë unë kisha për detyrë që të kontrolloja gjithë kush e ka grish, kush e ka e humb, kush nuk ka. Cili libër nuk është në rregull? Po. Edhe raportoja drejtorisë, se ç'bëj drejtoria nuk më interesonte mua. Në këtë kohë, drejtori teknik ishte Xavier de Courville. Direktor administrativ ishte profesor Pertef Pogoni nga Bokoni i Gjirokastrit. Në këtë kohë, babai Enver Hoxhës nga Gjirokastra i shkruan një letër Pertef Pogonit. Dhe thot, unë, vajza ime, edhe Shano, edhe gruaja, jemi duke ngordhur për bukë, sepse djali nuk na dërgon asnjë lek. Duket e njifte profesor Pogonin ai. Profesor Pogoni mbledh këshillin administrativ dhe ja ngarkon Enver Hoxhës detyrën e bibliotekës. Kështu që në atë kur ndodhi kjo gjë, më erdhi mua në sallë një njeri që i quhej Enver Hoxha. Ky ishte takimi juaj i parë? Po. Unë e kisha parë disa ditë përpara Kur kisha në ardhur shkollë, po, me të s'kisha atëherë po. Ai u përshëndet me mua dhe u ult aty pite duhan. Unë e bëja punën njësoj si përpara, po ai merrte 80 orë në muaj për këtë. Si ishte Enver Hoxha personalisht në kontaktin? Enver Hoxha mund të ishte një burr trup madh, flokët kishte lisho, ishte pak i shëndosh, kishte një kapot, një palto të madhe, grigjo me spinat i peshke. Dhe ishte shumë tolerant. Tamam i urtë si djalë Hoxhe, si që e thomi neve. Me kohë, unë duke qenë prej Shqipnisë mesme, u jam rritë me disiplinë orientale edhe ushtarake. Ke neve s'ka pas një familjen time as demokracias, vetëm disiplinë. Dhe unë e respektoja, e doja fort, Enver Hoxhën, dhe unë kam bisedu që kam net 3 vjetë. Çdo të shtunë 3 vjetë, o kam net me te. Po. Mas dreket, çdo të shtunë. 3 vjetë rresht keni ndenjur me të? Po, 3 vjetë. 2 qykur ka ardhë, në 37, e deri 7 prill. Po. 39. Dhe cila ishte përshtypja juaj për të? Unë e doja fort Enver Hoxhën, e respektoja. Unë nuk dijet asgjë nga këto. Unë ishe profesor për muaj. Ai me flisën me dashumirësi, më përkëdhelte, të më hanë me respektonte, si që më përkiste. Unë s'kam pas kur ide që ai është komunist. Gjatë bisedave manifestonte... Kur në herë. Absolut. Ai nuk më ka prek punë politike. Nuk bënte fare biseda politike, apo nuk fliste për komunizmin? Jo, nuk fliste as për komunizmin, fliste për patriotizmin. Çdo më thënë fliste për patriotizmin? Ai fliste për Shqipërinë, fliste për ngjarjet e ndryshme të Shqipërisë, për Kongresin e Vlorës, për Kongresin e Lushës, po.
ajo që e karakterizonte atë ishte, nga gjithë profesorët e tjerë, ai kishte një gjë me merit. Ai nuk mante distancë me nxënësit. Për shembull, për me fol unë me një profesor francez apo shqiptar, ishte një gjë e pazakontë. Ai s'kishte distancë. Jo vetëm me unë, po me gjithë. Unë kam një moment, kishim një orë pushim, kishim vajtur në mborje. Po? Edhe po kthehem. Aty në hyrje të para liceut është një pasarel, edhe një kafene. Alex Budo edhe Enver Hoxha po pishin kafe. Neve kishim ndaluar me hyrën kafe, ishin 2 nota nga sjellja. Po. Ata na thirrën. Po i tham ne Abedin, se kujdestari i shkollës ishte Abedin Shkembi. Po. Ishte shumë i rrept. Edhe mund të na shifte si ishte shkolla afër. A si i themi neve, tha që po sigur të vi. Sa hym ne aty, ulëm me ato profesorë. Vjen Abedini, shikon me... Përse nxënësit e kishin ndaluar të uleshin me profesorët? Në kafene, Nuk lejoj. të pije duhan. Kudo që të shifshe pije duhan, të hishin notë në sjellës, edhe të ishin në kafene. Erdhej, e po turfullonte. I tha Enver Hoxha, zote Abedin, ti falës këtë rast, i kemi marrë ne, këta nuk deshen. Pra, Enver Hoxha ishte tolerant, si mas menimit tem. Nuk e kam ditë kur që ajo është kaq i mençëm sa që drejtoi gjithë botën. Në momentin e parë që keni njohur se tha 3 vjet jeni takuar çdo javë me të nga 2-3 orë në bibliotekë. Veç bisedave që fliste për Shqipërinë, për patriotizmin, biseda politike nuk patin asnjë rast? Se isha 17, u bona 19 vjetun me te. Ma bona kur unë rrite, u bornova, natyrisht në botë sa provokime. Kjo s'ke kështë në zi. Rëndësi ishte që unë mendoje që kjo është burri urtë edhe tolerant. Ishte njeri i këndshëm në bisedë? Po. Në ç'kuptim? Po, edhe ai ishte i këndshëm dhe fliste në forma familjare, me i ton familjar. Do thotë që njerëzit që e njihnin e donin si shok, si mik? Nuk di, s'kam pas rast vetëm me Alex Budën që e kom pa në kafe, s'kam pas rast të takojnë me Po ju ty. personalisht, kishit mendim të mirë nga njohja me të? Nuk kishe mendim të mirë, sepse thoshin që ky shkon natën në për familje, në për shtëpi, edhe kur qëllon që e pikasin ata vëllezërit, ku dy shëndote, ky hikte kërcete në përmuret, vite me i këpuse, vite me gunga. Gunga ti ka parë unë. Po. Përse shkonte në përshpia? Nuk mund të pyesja unë, sepse ç'pat shkepsuar. A ishte njeri i kulturuar? Po. Nuk ishte i kulturuar, po nuk ishte i diplomuar. Pak rëndësi ka, ishte i kulturuar? Po. Ishte njeri që kishte njohje? Po. Ishte sepse ai e fliste frëngjishen mirë. Në shkollën tonë, mos se kaloje klasën sepse s'kishe tru. Po frëngjishen e dije. Frëngjisht e ti ishte frëngjisht e mirë? Frëngjisht e mirë. Ate e caktun vitin e parë t'jep të mësim edukat morale në klasën e parë. Po. Hytjem, i thonë ata. Unë isha në 6 në klasën e 3. Ai, se atje flitë shënjisht, ai shpjegonte, edukat morale, ku shikon një plak, që po kollitet, t'i japë dorën, shikon një lëkur bostani ta heqë se mund të rëzohë njerëzit, kjo ishte edukat morale. Mirë po, kur fliste, thoshte vazhdimisht në spa frëngjisht, nuk dini frëngjisht, ishte dini, në spa, apo jo. Dhe nxënësit dhe vajzat që ishin, sa herë thoshte në spa i vini nga i vizë fletorët, kur hikte ai, sa herë 80, jo, 150. Kështu me që i bëndë këte gjithnjë, ja hoqen e emnin, i thoshin profesor në spaja. A aktivizoi Enver Hoxha në lëvizjen komuniste të asaj kohe në Korçë? Jo. Nuk kishte asnjë kontakt? Unë nuk lejohem të them disa gjëra që nuk... Çdo me thënë. Ai nuk guxon, ai
si mas menimit tem gjithmonë, ai nuk gëzonte një respekt në shoqërinë, sepse ai ishte diplomu aty, në Korçë. Pas e kishte ardhur, prapë nuk, kur njerëzit loshin zholl, edhe ai shkonte, të shikonte, siç ndodh, apo jo? Ata i thoshin, mi fjalë shumë largohu se së m'vjen zholi. Për çfarë? Se kur lojtarit i rrinë ke krahu, ai ka bezi se nuk i vjen zholi, nuk ka shansë në ato lojnat. Edhe e shajshen me mënyrë që unë nuk më lejoj të ta them këtu. Cili ishte, nëse do ta portretizoni Enver Hoxhën si profesor të liceut Korçës apo si një mik tuaj, si do ta portretizonit në atë kohë? Pa hyrë në lëvizjen komuniste. Unë për veten time kam qenë i njanshëm se unë e doja fort. Derisa ka vazhduar kjo dashuri? Ajo ka vazhduar shumë vonë, sepse kur erdhe Italia, unë vitin e fundit e kam bën këtu në liset të Tiranës. Se s'kishe pse të shkoj atje. Në vitin 39, në fillim vitit 39, në marrëdhëniet në mes Shqipërisë edhe Italisë, u keqësuan shumë. Profesor Abbas Armeni nxori një shpallje nëpër mure, të gjithë djemt 18 vjeç që janë të shëndetshëm, të vinë të bëjmë ushtrime ushtarake, sepse në eventualitet që dhe dolën ja 400-500 vetë nga të nxënësit, ishim ushtarët e tij, mos dreke bëjshim ushtrime në për Shën Thanas, Shën Ilia, janë dy kisha kodra atje për mi Korçë. Kur ktheheshim neve nga ushtrimet, kishim urdhër që të hynim me vrap në qytet. Për të bërë një impresionim të qytetit. Dhe mbajmen shumë mirë, Enver Hoxha ishte në kafen Majestic në trotuar. Po pinte kafe me mikën e vetë. Kalojmë neve për të shku në lise, ai ja boni kështu, bravo profesor Abbazi, bravo. Këte e kam, si tani, që aty unë filloj që të mendohem që ky... Cili ishte qëndrimi Enver Hoxhës për pushtimin e Shqipërisë nga Italia? Pro, pikrisht për këtë, sepse ai mendonte u mbështetesh në paktin Ribbentrop-Molotov. Sepse njëherë mua më kujtohet që më ka thënë ai që në mohabet lirë, më tha, lufta bëhet në mes të plutokracisë dhe forcave socialiste, të cilët janë virulente, janë... Kjo më rrinë e mua më kanë ditë gjithmonë nërmen. Me që dhe unë nuk jam prish shpirtnisht me Enver Hoxhën. Enver Hoxha kishte një mik e quajshin Esat Bey Dëshnica. Esat Bey Dëshnica e kishte djalteze Ibrahim Bey Biçakun. Kryeministrin e fundit. Urdhoni? Kryeministrin e fundit. Po, kryeministrin e fundit. Dhe ai ja rregulloi që t'i jepte Ibrahim Biçaku atë dyqanin e Florës. Po. Që të shiste cigare. Unë shpesh herë shkoj atje. Rria me te, a i shishe cigare dhe bëni mohabet. Njerë më ka thonë, si shkojnë punë në lise, kush e do fashizmin, kush nuk e do. Unë i thash me drejt, unë nuk e dija, i thash, asë njëri në shkollë nuk e do fashizmin. Të gjithë flasin kontra, përveç me atyre që i kanë baballar, prefekta dhe ministra, ata nuk flasin fare. Edhe kështu është vërtet, ata abstenonin. Te kishte bamë prefekto, ministra. Dhe cili ishte reagimi ti? Uno? Cili ishte reagimi Enver Hoxhës kur i thatë? Ai më tha, i bojkotoni. Unë nuk e dija fjalën bojkotim. Sa ktheve në shtëpi vatën Larus, e pas shumë që se thonë. Po përse tha i bojkotoni? I bojkotoni këta. Djemte
perfektave të... Ma vonë, Mustafa Kruja e thirrë babën tim e i thot të bësh kolonel milicie. Po. Ai nuk e pranoi, zumet dhe i përmyshi Filqanin. Nesrit e internuan babën tim, izolët i Ponca. Mirë po, unë kam qenë, edhe isha pak në gjendje, edhe kam qenë elegant, unë si... Edhe vishje, kravat vishnje. Është që i këtu jeton akome, i thonë Gjon Banushi, kolonel Gjon Banushi, që ka qenë dhe prokurori ime dhe i babës tim. Më kapën mua, më futën, ka qenë komanda legionit aty, përbri 15 kaçe, të është 2 kaçe, ajo ka qenë komanda legioni. Po. Edhe majtë në disa orë më atë, më thoshin që ti je komunist që ke kravat të kuqe. Unë si isha komunist fare, po më zotni për kjo s'kë... Ky, ka kapë. Mirë po, në shpi, mu më hynin shumë njerës në shpi, prej babës. Kur ngresha mjaso shifja 2 karabinjerë në krytë rrugës. Edhe i them Enver Hoxhës, thashun do të arratisëm. Se po më kapin dhe mu më qojnë në Itali, thashun, do të arratisëm, unë e kishe shkonë këllajt me qenë mësus në Tunizi, në Marok, në Algjeri, kur të dhjo. A i më thakë shumë, jo, tha më sikë se do dalim bashkë. Do të arratiseshit bashkë. Kështu më tha. Ma vonë, unë dojshë me hikë, se e shifshe. Shkoja në dyqan, e sa të bej, ku është profesorin Veri? Ka vajtur në Gjirokastë se ka motën smurë. Kjo ishte refren. Disa javë. Kur u murë vesh kjo punë, kur doli dekalogu i ballit, e lexova unë u entuziazmova, si ky s'kishte më në botë, edhe isha ballist, me shpirt. Dhe kështu, kur mora vesh që Enver Hoxha ishte matant, unë shumë herë kam shiku në për ata pajtonet, se mos e shoh të avras. Enver Hoxhën? Po, për zotin. Nga që ishte komunist? Po. Ju thoni në librin tuaj që keni botuar, nga Shkaba me 2 krerë të Drapri me Çekan, ju thoni që mbrojtësi Enver Hoxhës gjatë viteve të mbretërisë ka qenë Ekrem Libahova. Ministri i jashtëm i mbretit Zog. Është e vërtet? Në këtë kohë ka qenë ambasador në Paris. Në Paris. Përse ka qenë mbrojtësi Enver Hoxhës? Tashi, Enver Hoxha, kur e ka marrë diplomën, e ka marrë me indulgence, asaj i thonë frëngjisht mention. Këta i thonë në Shqip karakteristik. Dhe më të fundit, diplomë indulgence, jebi i shtyç. Sa për ta marrë, po, përse? Sepse ai nuk studion dhe. Ai nuk ka pas notat të mira. Ai vetëm ka qenë i Zotin në letësi. Në të tjerët, dhe këte e diu nga i Sako Kolari që e ka pas në klasë. Po përse e mbështeste Ekrem Libahova? Pse i dha Zogu bursë këti? Po? Kur kishte në klasë e ti, ishe në indulgence, ishe tre bien, mencionet të mëdhaja. Unë që kam nejtë në burg me gjithë njerëzit që kanë qeverisë Shqipërinë nga 12 deri në 24, ata thoshin që këti i ka dhonë bursa sepse Zogu kishte një taktik që ato familje që kishin pësuar një soj disfate, a ju mërë të djemt ja u qonë në shkollë, me qëllim që atje ku ishte disfata, ishte urrëtia të mbilte dashurin. Kështu thoshin ata. Edhe unë ashtu e kam thënë këtu. Mirë po Kasiot Dervishi, nga arshivet ka zhjetë që ai ishte dërguar atje për të shpionuar studentët që mos bëhesh komunista. Po pse kishte lidhje me Ekrem Bej Libahovën? Mirë. Enver Hoxha në Montpellier nuk ka dhënë asnjë provim.
gjithë natën e kalon në Harlem. Sa ishte Hilmosi ministër i arsimit, shkoj si shkoj. Me për ku erdhë Mirash Ivanaj, në zonën e qarkore, të gjithë ata që janë me bursë shtetit dhe nuk e kalon klasën, pritet bursa. Sepse shteti s'mund të ushqojë mediokritetet. Apo Në këtë qarkore, ju pre bursë Enver Hoxhës. Po. Mirë po, unë kam net në burg me 3 kolegët e ti, profesor Fotobala, profesor Adem Beli, Po. edhe Hysen Begasi, Isuf Hysen Begasi. Këta i kalbin burgaj. Po. Edhe unë i kam pas edhe jashtë edhe brenda shokë. Ata thoshin, neve jemi në burg sepse kur ju pre bursë Enver Hoxhës, ai vinte të flente, s'kishte më mundësi me pagu e dhomë, ai mund të flente në dhomën time. Po. Unë flente në kravatë, ai flente në dyshek. Po. Po neve s'merrim do përgjithësi me nejtë me i dhomë me Enver Hoxhën, se Enver Hoxha kishte një opinion shumë të keq. Nuk diam Përse kishte opinion të keq? ju mund të suzantandy, nën kuptoni. Unë s'mund të flasni gjë. Pra, ky refuzimi i tyre, ajo majtë e meri futi burg. Ju keni përmendur librin tuaj që... Një Po? minutë, pardon. Pra, mas si s'kishte mundësi aty edhe pare maj nuk ishte, kthehet të shkon Paris. Ambasadori i Shqipërisë ishte Ekrem Bey Libhova. Ekrem Bey Libhova, jo vetëm që ishte njëri i përgatitur, jo vetëm që ishte fisnik, po ishte edhe plagos në 31 në Vjenë. Domthoni i heste fjala shumë ke mbretin. I luteshe që ti gjente në i punë. Po, kush pyet në Paris për ambasadorin e Shqipërisë? A i ndofta i jepte në i gjë, po s'kishte ku t'ja gjente punën. Në këtë moment, unë kam thonë aty Ekrem Libhova Tulevic. Pse? Si nuk e... A i thoshe ma kanë pre bursën se jam konati i Bari Omarit. Kurse vërteta ishte ndryshe. Ky nuk kishte telefon të pyesë ministrinë e arsimit, Gjergj Kokoshi që ishte shefi i arsimit mesëm. Ai do t'i thoshe, ky nuk e pyeti kur. Po përse mbështeti Ekrem Bey Libhova? Sepse hoxhatët e Gjirokastës kanë qenë duaxhi, sipas sistemit feudal turk, kanë qenë duaxhi të derës pashallarëve të Libhovës. Këtë shfrytëzonte ai. Dhe Ekrem Libhova e emëroi në legatën tonë në Bruksel? Jo, një minutë. Në këtë kohë, Ekrem Libhova, kur ishte diplomuar, kishte pas një hungarez, George Maroti, e quishin. Ky ishte naturalizu belg. Ishte tregtar i madh i episeve të kanellë, vanilje, këto quhen episë, erza, që më i thonë shqip. Dhe ky kishte ekskluzivisht të drejtën aty në kësaj tregtie. Kishte para shumë. Po kishte i mani ky, do shonte të frekonton në pallatin e mbretit Belgjikës. Po. Këtë drejtë se kishte. I thot Ekrem Libhovës, hajde që më ke mbreti zot, ti të më prezantosh mua, edhe unë t'i them të mboj mua në konsulin deri. Të gjitha i paguaj vetëm. Edhe mori këtu, erdha. So, e pranoj shpjegimin e këtij Ekrem Libhovës edhe e dekretoi konsulin deri. Erdhë në Paris këta. Po ky s'dinte shqip, donte një sekretar. Fati i tij që i rrinte këtë derë Enver Hoxha. Po. Edhe ja dha Enver Hoxha. Si sekretar. Ti George Marotis. George Maroti, i pallat të madh me qira, konsulata e Shqipërisë ishte shumë edhe e deshi fort Enver Hoxhën dhe duke i pa prezent i dha një rrogë që shokët e tij këtu do të doshin 10 vjet karrierë për të arritur atë. Po. Edhe i dha dhe disa kompetenca që ma të besueshme që
se sa zakonisht. Mirë po ky, natën, shkonte në Harlem. Harlem, i thonë atje, në ato kafe Zorra, që kanë qenë kohë zogët, kafe e vgjitësh atje në basi fondi atje. E rrinte, e kalon në natën atje ky. Ndodhi që në këtë lagje, u vra dikush. Gjandarmeria rrethoi vendin, bashaportë, kush je ti, tërë. Ky, gjeti shkallët, si e dini që kur fillon shkalla, ka një trekan që vogël edhe më qoshet. Ate këshin bon për me fut qenin, a i zoti i hotelit. Ky vajtë u fut atje se i ra nërmen që kish pashport diplomatike ky. Si të bëndë hadë, e gjetën atje. Edhe ndesit, një diplomat shqiptar u gjetë në lagje atje, që s'kishte opinion të mirë. Ishte lagje prostitutash? Po, gjitha, me ra. Gazetat shkruan, Ekrem Libhova e mprojti, përdori autoritetin e vetë pranë mbretit, nuk u pushu. Po përse u pushu atëre? Një minut. Po? Ma vonë, Gjorzh Maratia vajti në Indonezi për të punë të vetë tregtare, dhe në këtë kohë, vjen ditëlindjen e mbretit Leopold II të Belgjikës. Shefi i protokollit, duke pas listin e gjithë diplomatëve, edhe ishte Gjorzh Maratia aty, e thiri dhe atë. Edhe i vjen zarfi me kordonat e Belgjikës. Ky të shi, qef kishte me shku. Po, kishte dhe frikë. Tek shift, për ditë, po, jo. Ne bondi ju mush me edhe po. Vajte në atje janë disa dyqane monde pjete, i thonë. Atje mund marsh me qerat çdo gjë që të dush. Edhe ky vajte mori një frak. Me baston, me bombe, me cilindër, me këmishë të ngrirë këto, gjithë mori. Nesit kur edhe ora, një të marrë vetorin, një të vënë flamonin e Shqipërisë së para, u vesh u rruj, bajtë në palat mbretit. Ata pazhët aty, ke perroni, se dera e mbretit është hapër dhe rrinë majordomi. Që shoqëron. Majordomi, pres që ti thot dikush, kush është ky që i pohëmin, edhe i thonë ti kush shije që të lëmë, thot, princi trashëgimtar i Shqipërisë, i fronit Shqipërisë. Edhe ai, son altes royal, prince hereditaire de l'Albanie, me shko bam, e në gjonë mbreti që kush po vje. Edhe hynë ky, edhe i bon urimet mbretit. Mirë po gazetarët, pra ne janë të mërzitshëm gazetarët, thonë, ku ka Shqipëria princ? Ka ishtë madhë, a i princip tati ishi vogël. Telefonën dhe i këte, e kuptoj ky. Reagimin e këtyre, edhe bëhe se hyrën nevojtar. Është e vërtet kjo ngjarje? Është këtë e vërtet. Ata, ato pazhët, i vrapun të godisin, Iran apo Seran nuk e di, pa i hiku. Nesët, gazetat, një misifikacion, princit trashëgimtar, e pushoj, nuk e përkrahoj dot më Ekrem Libhova. Atëherë erë në Shqipëri ky. Pra në këtë moment u kthye në Shqipëri? Në disa. Tash që ndodh. Fatit, ne e thomë në Shqip, hajde fati më rrinë njatë. Ti unë hijen mund të shkel, po fatin s'ta shkel dot. Në këtë kohë mbreti e rrëzon qeverit, formon një qeveri tjetër, edhe Ekrem Libhova në bën ministër të kashëm. Vjen ky, i shkon prapë këtë dera. A më një punë. Edhe ai telefonoi Gjergj Kokoshin, që ishe shefi i arsimit të mesëm. Gjergj Kokoshi, për hatët këti, e në Korçë. Kjo është. Qëndrim mbajti Enver Hoxha ndaj Ekrem Libhovës mas luftës? I vrau gjithë. Si i vrau gjithë? Atëherë shkëputemi pak sekonda për spotet publicitare dhe rikthehemi sërish transmetim.
Jemi rikthyer sërish në këtë intervistë me zotin Beqir Ajazi, njëri prej luftarëve të fundit të legalitetit, njëkohësisht njëri prej njerëzve që ka njohur që herët Enver Hoxhën, liderin ose diktatorin komunist të Shqipërisë, me cilin ka pasur një miqësi që daton që prej vitit 1937 e deri më pas. Zoti Ajazi, ju thatë që Enver Hoxha e zhduku krejtësisht familje Libohova që qenë mbrojtësit kryesor të tij. Ndërkohë po i rikthehem edhe një herë një problemi tjetër. Në bas vitit 1939 ju zhvendosët në Tiranë dhe Enver Hoxha ishte këtu. Si vazhduan kontaktet tuaja? Unë shkojshe pra, ka jem 2 javësh, Po? shkojshe rrishe një orë gjys me Enver Hoxhën në dyqan. Kishte filluar të shpaloste bindje komuniste në këtë kohë? Unë nuk digje, sepse unë që kur kam ardhë në mend të mija dhe kam dëgjuar fjalën bolshevik, instinktivisht pa ditë, e kam urryrë këtë emën. Dhe unë kam qenë një orë që unë nuk i doja komunistët. Kur e morët vesh që Enver Hoxha ishte një nga drejtuesit komunist? Kur më tha ai, i bojkotoni. Ky që momenti i parë. Pa, që fillova që mora vesh që do të me thonë bojkotim, edhe pra që kërkon të ai. Po kur e morët vesh që ishte drejtuesi i lartë komunist? A, mora vesh më vonë. Kur më vonë? Nëpërmjet disa muaj, ndofta në fillim 43. Po prej kujt? Si? Prej Abaskupit. Se me datën 6 prill 1941, Po? Abaskupi vjen nga Jugoslavia. Në Shqipëri. Po, bashkë me gjithë pluralizmin shqiptar. Me Mustafa Gjinishin? Me Mustafa Gjinishin, me Gjulien, me ne, Gjulali ishte Me Myslim Pezën? Me Fundon, Po. me këtë kryezijët e Kosovës, gjithë. Kur edhe ky, gjandarët që kishte pranu Italia në shërbim prap, kur e pa në Abaskupin, morën pushkë dhe ikën me Abaskupin. E shumë shpejt, qeta e Abaskupit do bënë 20 vetë. Abaskupi e dinte që ju e njihnit Enver Hoxhën? Po se di që, se djali Abaskupit ka qenë me mu në lise. Unë kam pas relacione familjare, ne kemi krushi me Abaskupin. Dhe ai ju tha që Enver Hoxha ishte një prej drejtuesve komunist të kohës? Abaskupi dërgoi mua, e mori natën në shtëpi. Ai kishte një shofer, e quishin Gjemal Syziu. Po. Kishte i bujk, edhe morën mua, shkova, kam ne 3 neton në një familje afër Urës Matit. Ai kishte për të bërë disa shkresa, Po. frëngjisht. Po. Unë kam pas shkrim, se atëre ishe një insistim me shkryt bukur. Po. I kam shkryt unë atë çka thanë ai, e kam ne 3 ditë atje. Me Abaskupin. Unë e njefja Abaskupin, që prej kohë që ishe fëmijë. Dhe si ra biseda që ai ju tregoi? Era rasti sepse unë kishe ndju. Dhe ai tha është komunist. Për Enver Hoxha. Ma vonë, 3 net në jetë, unë edhe ika. Ka ndodhe herë tjerë ku më ka thirë, ka pas për të shkruaj diçka. Ma vonë pra unë, unë jam zbut të shi se jam prej shkollë, se ne jemi race egerë. Unë po ta këqëpajnë Enver Hoxhën me si, unë kam qenë armatos, unë të shkëvra. Kur e morët vesh që Enver Hoxha ishte drejtuesi më i rëndësishëm komunist? Vonë, fillim 43. Ku zhuntu me trakte, me... Në atë kohë ju e kuptuat dhe e morët vesh që ai ishte drejtuesi i lëvizjes komuniste shqiptare? U befasuat? Një minutë. Pse është bo ai... Po? Pse është bo ai kryetari i Partisë Komuniste? Jo, e para, a u befasuat kur e morët vesh që ai ishte drejtuesi i... Jo, nuk u befasova, jo, atëherë u befasova unë, po e dishe që ai do vetëm pozitë, se e njifsha të qef të kapardisë që i pëlqen të ajo. Tani, Enver Hoxha, pra, nuk ishte komunist. Ai mund të ishte prift, rabot, hoxh, rabin, qatë dush. Ishte hedonist. Po. Për qefe. Këte e disha. Mirë po, në 41,
Kominterni ezitoi shumë, kujt ja ngarkonte partitë shqiptare, të komunistëve shqiptare, Greqisë apo Serbisë? Apo Serbisë. Kur i erdhi më në fund, Titos, autorizimi, Po. në atë moment, Tito emnoi sekretar për punë të Shqipërisë, Svetovar Vukmanović Tempo. Në këtë kohë, ky emnoi dy nimëset e tij, Dushanin dhe Miladinin. Nuk është e vërtet. Ka gënjër që e vodhën në Pekin. Po. Sa është e vërtet? Pse? Ja pse, të shpjegoj pse. Këto i boni Tito, po u do të njëri shqiptar, që me punë kryt si emën, si figurë. Po. Mi po kishte i hall Jugoslavia, sepse ky kryetar që do veshin të mund t'ja drithë punë në Kosovës. Këtu ishte hall e gjithë. Caktuar një herë kandidat, si thonë ati? Koçotashkën? Ati Permeti që ka qenë Komintern, Seyfullah Malshovën? Seyfullah Malshovën, nuk fitoi. Pse u dojtë të ishe i pamshëm, të kishte një farë kulture, edhe të ishte musliman. Po. Mas i kohë, u mlodhën prapë shtabi i Titos për një kandidat tjetër, edhe ai nuk fitoi. Tashi, ta lëmë këtë. Në Korçë, në 32, na vjen një nën konsul Jugoslav, që i quishin Stanoje Simić. Po. 2 vjet në jeti nën konsul ky. Pastaj u bë konsul. Pastaj u bë kryekonsul. Po. Pra, që nga 32 deri në 39, ky ka qenë në Korçë. Në Korçë. Ky njiftet gjithë, sepse gjithë lëvizjen komunistët. Jo vetëm kaq, po njiftet gjithë personalitetet, afinitetet e njerëzve ose adversitetet, se atë punë ka e, si ky njifte dhe Enver Hoxhën. Mirë po ky, duke qenë konsul, ishte diplomat, po ishte komunist. Si Talpa. Po. Unith. Kur u prish Jugoslavia, ky në vend që shkon në shtëpi, shkojti në mal këtë Tito. Po. Edhe ishte partizan në njësit. E merr vesh ky që Tito ka bën mbledhje. Duke kërkuar dikë për Shqipërinë. Edhe shkon i kërkon në audiencë Titos dhe i thot, unë e di se çdo ti se e di dhe unë ç'duam ne. Thot, njeriu që krojmë ne është Enver Hoxha. Ai thos ka as din, as iman, as besim, as fe, ai mund të jetë hoxh, mund të jetë prift, mund të jetë rabin, si të dush, vetëm të ketë mundësi që të ka përdishën, të jetë. Ja mushin benën Titos, kur mblodhën për herë të tretë, u aprovu Enver Hoxha. Kur e keni takuar Enver Hoxhën për herë të fundit? Enver Hoxha e kam takuar për herë të fundit, mund të ketë qenë 2 javë, 3 javë para se të hikte. Dilte mal. Në vitin 42? Po. Ku e keni takuar? Në dyqan. Në dyqan? Vetëm në dyqan e kam takuar unë atë. Dhe për çfarë u bisedua? Më tha pra që mos dil, se do të dalim bashkë. Do dalim bashkë. E unë shkoja disa herë më vonë, ai kishte dalë mal. Që nga ai moment nuk e keni takuar më kurrë? Absolutisht. As indirekt nuk keni pasur asnjë kontakt me të? Po do të them pse. Unë jam tradit që o të kam mik, o të kam anë mik. Po. Kështu gili mes nuk... Unë fitova binde që Enver Hoxha ishe i rrezikshëm, se dihet që është komunizmi unë. Po. Dhe ndofta bëj gabim, taktik që të them, sinqerisht, po ta kisha panë, do ta kisha pra. Pa pyet njëri fare. Unë se kam pa. Po, Enver Hoxha hikun Malt dhe mua më thiri Abbas Kupi. Po. Ka qenë qershor 43-shit.
Më thiri, shkova dhe thatë nuk e përshku më në shpi. Po. Unë ishe gazetar në... Një herë kam qenë sekretari Radio Tiranës. Pas e kam në redaktor në Gazetë Bashkimi i Kombit, pas e kam në Agjensinë Telegrafike Shqiptare. Nuk e përshku më, edhe më cëktoj, përfaqësues në ti pranë misionit. Angles. Po. Aty jam njoft me Julian Emir, me Bill McLeanin, me David Smailin, e me këta gjithë. Pse më thiri mua Baskupi? Po vinte në Shqipëri Sejid Bej Kryeziu. Po. Dhe ai do të vinte të takonte me ata. Me misionin. Po. Përkthyesi që kishte Baskupi ishte shaqjetrimi. Po. Ai nuk dinte frëngjisht. Po. Beu i Gjakovës nuk dinte anglisht. Dinte vetëm frëngjisht. Kështu që atë e kaloi ai vetëm për kthys, po. Kurse unë isha funksionar. Po. Më thiri natën. Shkova në luz. Pritë se po më thotë, neset gëdhim hiqë se pse më ka thirë. Masa unë nisëm ne, gjithë ishim 2000 vetë. Unë nisëm për një fshatë në Mazhej, andej nga Ishmi. A i hesën maqinë. Ne hesëm kanë. A i më propozoj nga kjo, a i thëshëm, me qenë në djali, nasimit e. Dikur në loj, edhe njësit hesën, në kapin mu. Edhe më ktheu kështu natë, shëshme. Ishe një në pyll, një vend klerjerit, bosh, pa pem, pa druj. Vrekom, the mu. Kroton që. Unë më thësh. Tha, mas 2 ditë shta vjen këtu, Hysen i Sejid Bej Kryeziu. A i tha, është aleat me mu, po është i pa besu, nuk i besoj ati. Kur të vija i tha, ti do të shoqërësh. Asnjëherë nuk do të është vetëm të flasë me anglisht. Me po i thash unë, po, unë ishe 23 vjeç. Po thash, pa jo, po së ngjoj, që t'i bëjë ti? Tha, nuk në ngjoj, tha, pas vetëm qafë se legaliteti unë luft. Çfarë personazhi ishte Baskupi? Baskupi është një personazh fenomen. Ç'do më thënë? Nuk lehen. Ç'do më thënë? Ja, pse? Ai ka pas një mendje elektronike. Kam në 2 vjetën. Por ishte i pashkolluar. Unë? Ishte i pashkolluar. I pashkolluar ishte, po ishte mendje elektronike. Ai ishte trim i hatashëm, inteligent jashtëzakonisht, një gjë që ta shifte ose ta dëgjonte e kishte profesorë. Unë po ju them një moment. Unë e kisha shumë mik Julian Emerin. Pse? Se të gjithë ato 2 tjerët ishin vetëm ushtarak. Ky e kishte babën, e kishte pas babën në mbret hindis ky. Leopold Emeri, edhe ky ka lënë në Delhi. Ky njifte letësinë angleze, franceze, gjermane, ishte një... Jo se ata tjerët. David Smaili dinte me të vu minët. Po, rikëthem dhe njëra Baskupit. Përse Baskupi bashkëpunoj me komunistët? 1 minutë. Atëhere, ky ma lëvdon dhe mua Baskupin. Po? A mu i thash, pa ja është pa shkollë. I thashun, po, Lordit Emeri. Ku është pa shkollë, pa? Ku të flash me të dhe do të kesh 3 diploma, pa? Sa i të fut në përgjepe këtejt, qitë këtejt i asem e zhe shfare. A pse bashkëpunoja Baskupi me komunistët? A Baskupi, Berti Zog, si që dihet që ka pas gjithmonë lidhje me Anglinë. Po. E ka pas gjithmonë një kolonel e një general e ty. Po. Edhe Baskupi, që ishte vëjusi i Rusi, ka besu, i ka mështet gjithë avenirën e Shqipërisë, edhe të partisë, edhe të monarkisë, ke anglezët. Te Britania Madhe. Dhe Britania Madhe të qenë vend demokratik, e të qenë se Britania Madhe kishe aliancë me Rusin, duhet përnoshe në pluralizm edhe komunizmi. Po. Apo jo? Po.
të qenë kështu, prandaj Abaskupi ka ardhen me Mustafa Gjinishin. Në momentet e fundit para mbarimit të luftës, cili ishte opinioni i Abaskupit? E dinte që e kishte humbur luftën? Po, ishte 14 shtator 1944. Abaskupi i thoshte misionit, me dërgoni mua ju 800 vetë një regjiment angles. Këta s'kanë për të kërkun në luft. Po. Vetëm që të thotë që i erdhen aleatët Baskupit. Me 14 shtator, vjen ai Gjimi, ishte telefonist. Gjimi mande flokët e gjata. Thot mu, fitore, thot se e pranoj Eisenhoweri, krye generali, e pranoj me e dërgu Abaskupit. Ne morë më urdhë për Baskupit që në ngryk të Zenit, në ngryk të matit, mos kishte as komunistët. Po. Atje shkuam neve, shkove dhe unë me misionin. Po. Edhe vërtet u ram neve në shkafane atje komunistët, e Gjermanëve, e i shpërtalluam. Aty u plagos Julian Emri. Po. Julian Emri ishte nën vëzhgus, pra, e Baskupi ka ardhë, ka bashkëpunu, sipas urdhave, sipas orientimeve të Anglisë. Pra ne ka punu edhe komunizmin. A ka bashkëpunu me Gjermanët Abaskupi? Ja. E sigurt? Unë e di me... Qëfar di unë? Po di një gjë tjetër. Ka ndodhë një rast, kur Irfan Bey Ohri, Po. neve, ku i ram atje në shkafhane Gjermanëve, ishte një Kemal Dule nga Madakastra. Po. Oficer ishte ai. I mlodheja Baskupi këtu, gjithë oficerët e Shqipërisë mesme, edhe u tha që se ne u dha urdhri, unë mora urdhët vjen të janë, edhe dhash urdhët pastrohet hotet dajti, se do vinë neve. Edhe i hoqen pastruan. Ishe sigur. Pra, në këtë moment, ku i ram neve Gjermanët, Kemal Dulja nuk u gjetë. Nuk u këthy. Po. Me qëllim që Abaskupi, me qëllim me frikë që mos e zënë Gjermanët edhe tregon sekretet, ai Dulja nuk pranoj të hikte me oficerët e tjerë në shërbim, tha mu mbreti më ka rritë për këtë punë, do rri këtu. Hoqë gradat dhe ishë me neve. A u vra atje. I Ohri, me qëllim që ta shpëtonte ose ta vriste atë Dulen, i vajti generali Gjerman. Po. Mirë po, generali Gjerman i tha ati që nuk e kam gjetë atë oficerin shqiptar. Po. Domthon, i Ohri s'kishte pse ti luteshe se ai mund të nxirrte sekretet. Ky është momenti që them unë që Irfan Ohri, jo me urdhët Baskupit. Shkoj vetë bisedonte me Gjermanët. Po Julian Emerin, si e keni njohur? Unë çdo vjersh që i kam mësu kur vjen, edhe fablet telefonit, edhe sot që jam 90 vjeç, i maj përmensh. E keni takuar më pas vitit 1990? Po, sa herë ka ardhur këtu, ai ka qenë nga thirrë mua atje. A besonit në momentin që komunistët erdhën në fuqi që sundimi tyre do zgjaste 46 vjet? Unë e besoja, vetëm një gjë dija unë, që kur në kurs, komunizmi nuk mund të rrojë më tepër sa çon diktatori. Po, a do të më gjej mu gjallë apo jo, këtë se dija. Po që kur në herë, prandaj, se unë kam bojë një burg të poshtë, baba mu vra, vllai mu vra, nona vetëm pa djalë pa vajzë, unë burg vetëm, nona vetëm. Kupton? Unë kisha nevojë, domethënë kisha shumë atu që të pranosh të bëhesh spion, të diçka sa më parë. Mirë po, unë, atëherë që më paraqite kjo, më ditë e fytyrë babës, si mund të flish familjen unë? Edhe nuk përnoj, edhe ngella mrena. Tani që keni mundësi të ktheni kokën dhe të shihni gjithë jetën tuaj, çfarë besoni se
ka qenë gabim, ose është bërë gabim? Një nga gabimet më dhoje, një fatkeqësit më të mëdha të Shqipërisë, është kjo. Se shqiptarët e donin Shqipërinë, po gegët e doshin me mbret, aq sa fort e doshin këta me mbret, toshit e doshin pa mbret. Kjo nuk i lende mu bashku. Kjo fatkeqësi. Unë që ishe i ri, më qanë të zemra, se kjo ishte i formikot. Pra, gabimi ishte se Baskupit, kur u ngret afër të Baskupit, ata e sopatonin. Cili është personazhi i historisë Shqipërisë që keni njohur personalisht që ju ka impresionuar më shumë? Unë e kam adhuru. Keni njohur Enver Hoxhën, keni njohur Abaskupin, keni njohur Abaz Ermenjin, keni njohur, nuk e di, dhe personazhe të tjerë, vetë Mustafa Kroi. Abaskupin mbetet më impresionante për ju? Ke diçka tjetër që do ta shtosh? Unë asgjë, uroj që shqiptarët të kuptojnë që duhet të jenë më shqiptarë, jo partinë. Parti. Faleminderit zotë Ajazi. Keni ndjekur këtë intervistë me zotin Beqir Ajazi, një prej luftarëve të legalitetit, njëkohësisht një prej miqve të Abaskupit në edhe i fundit kongresmeni Herrit. Dhe i fundit kongresmeni i Herrit, njëkohësisht mik ose i njohur me disa prej personazheve të historisë Shqipërisë, duke nisur që nga diktatori Enver Hoxha, me të cilin është njohur në vitin 1937 e në vazhdim deri në vitin 1942 kam pasur raport. Është një intervistë e fokusuar në kujtimet që i ka për një pjesë të këtyre personazheve të njohur të historisë Shqipërisë, sikur se thash. Natën e mirë dhe mirupafshim.